Aplikimet për fermerët të cilët përfitojnë nga skemat mbështetëse të Ministrisë së Bujqësisë janë mbyllur zyrtarisht në drejtorinë rajonale të ekstensionit bujqësor në Shkodër për 8 masat përfituese ku kryesorja është ajo e naftës, kanë aplikuar 4560 fermer, shprehet Hylvi Shimaj, përgjegjës i specialiteteve pranë kësaj drejtorie. Peshën kryesore për skemën e naftës, vitin e kaluar kishim gjithçaj 2888 aplikime për qarkun e Shkodrës, nërsa në këtë vit kishim aplikime 3620, pra ishte një rritje goxha e madhe në krahasim me vitin e kaluar. Për dy prefekturat e tjera, së qarqet e tjera, Lezhë ka 829 aplikime, nërsa Kuksi dihet se zonë malore ka vetëm 113 aplikime. Qose vitin e kaluar kishim 3888 aplikime, këtë vit si arrim janë 4562. Një risi për këtë vit ishte grupimi i fermerëve që kanë më pak sipërfaqe toke apo krer baktish, sesa parashikojnë kriteret e skemave mbështetëse. Shimaj thotë se janë 77 fermerë të përfshirë në grupe të ndryshme që kanë aplikuar për subvencionin e naftës apo skema të tjera. E veçantë këtij viti ishte edhe formimi i grupeve. Kemi rreth 77 fermerë të përfshirë në grupe, të cilët përfitojnë si përfaqet pa kufi, numërin e krerëve pa kufi dhe do të paguhen 100%, jo me 50% siç është ozimi për atë që aplikojnë individualisht. Përgjigjet për përfituesit do të marrë një kohë të gjatë deri në shqyrtimin e tyre. Pra, nga dita e sotme, fillon kontrolli administrativ i dokumentacionit, që është një periudhë që hanë shumë kohë, sepse do të kontrollohet gjithë dokumentacioni i pranësisë, por besoj që do të jetë më lehtë se vitet tjerë, sepse ato fermerë, ato parcela që janë konfirmuar 3 vitet e kaluara, ato nuk kanë nevojë më të bëhet kontrolli i tyre, përse ata ngarkohen automatikisht në sistem. Ajo që mbetet shqetësim është mungesa e certifikatave të pronësisë, duke penalizuar një numër të konsiderueshëm fermerësh në Shkodër. Pjesë e fermerëve do penalizohen për çështjen e dokumentacionit të pronësisë së tokës. Megjithëse janë lehtësuar gjitha procedurat me një dakordsi të familjes, me një akt qiraje të panoter, pra kjo është bërë vazhdimisht për lecu punën e fermerëve për mbështetjen të skemat e nëve. Aplikimet për fermerët u hapen me 27 mars të këtij viti, duke vijuar deri me 19 prill. Këtë vit pritet që numri i përfituesve nga skemat mbështetëse të Ministrisë së Bujqësisë të jetë më i lartë.